Folim, gratis i keni qëto, ka një parë kuti me letra mu, Ku, që Sarës, një Egzonit Egzonit, dhurat, po. dhurat. Jo, ja blejmë, ja blejmë. Dhurat. Dhurat. Dhurat, Egzonit. Shaka. Okej, nëse do ta ndryshoje emrin, cilin do të zgjidhje që do të përshtatej më së miri? Gjithmonë kur jam kon i vogël, kum pas qef me pas emrin Angel, s'di pse. Angel? Për i me si Shumë shoku pa jam, e pëlqy. përshëndes Angeli. Angel, thojsha, ua, çfarë emër i bukur. Ndoshta e kam dëgju prej kompozitorit, prej profesorit Angel Berisha, Okej. Okej. edhe kështu që E kështë bo Angel. Që ka emrin djali? Genar, Genar. po. Gen Ar, do me thonë Gjen i Arit. Oh, ba. Ja ka lon emrin babi em, kështu që Shumë i veçantë. Shumë Shumë i e bukur. Tepër sa i i veçantë. Edhe është një farë liste këtu në Kosovë për mi gjeje emrin, s'di, a vëdin, a i keni As po po, as këto? një, po. Në Kosovë nuk kam duket. Tash bohen, më sta. E, Wow. kështu që e, Shumë i veçantë. Shumë, edhe mu na pat pëlqy jashtëzakonisht shumë, edhe mos më pas pëlqy diqysh Babi që ja kum pas ka lënë. qef Babi që ja ka lënë. Shumë emër i veçantë. Okej, a ka diçka që të mungon nga vetja jote e dikurshme? Ndoshta her pas here ka që mungon, ka që mungon ato diqysh ato netët me shoqëni pa brengosje. Pa punë. Ose kohën kur je kon student. Ah. Nice shumë. Wow. Tash pe pram ne nisim pse? Qa ke pas atëherë? Ja, tamam. Ja. Ja, më kur gjo. Nxemi e.